Pavarësisht viteve të punës, të gjithë mësuesit do të testohen për të njohur se në ç'nivel janë arsimtarët sot. Kështu shprehet në një intervistë për një report sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, Plarent Ndreca, i cili thekson se rezultati nuk do të ndikojë në vendin e punës, por vetëm do të shërbejë për të trajnuar mësuesit, pasi skema aktuale sipas tij nuk është efektive. Punëdhënësi ka drejtë, është në drejtën e tij legjitime për të kuptuar se si është situata në formimin e gjithë punëmarrësve. Ne kemi konstatuar si Ministri i Arsimit që niveli i trajnimeve sipas skemës aktuale nuk është në nivelet e duhur dhe sigurisht është në drejtën tonë të kuptojmë se ku është situata situata profesionale e arsimtarëve. Kjo nuk do të thotë as pak që ne do të marrim masa ndaj mësuesve, pra nuk është e lidhur në mënyrë absolute me marrëdhënien e punës, por ne duhet kuptojmë se sa nevoja kanë mësuesit për t'u trajnuar. Sekretari i Ministrisë së Arsimit thotë se për largimin nga puna të mësuesve mund të flitet pas trajnimeve, nëse nuk është arritur një nivel i caktuar profesional. Që në rast se edhe mbas trajnimeve, edhe mbas realizimit të proceseve për të ngritur profesionalisht dhe nuk arrihet një nivel i caktuar profesional, sigurisht që çdo punëmarrës nuk mund vijojë të ushtrojë profesionin e tij përsa kohë nuk është në nivelin e duhur. Lidhur me protestat që sindikatat e arsimit kanë lajmëruar, Ndreca përmend se organizata sindikale nuk kanë dorëzuar dokumentacionin e nevojshëm për të lidhur kontratën kolektive, konkretisht vërtetimin notarial se sa anëtar ka secila organizatë.